Zoti Ametaj, nëse kërkoni të shprehni përsëri, keni në dispozicion dhe 3 minuta ka. I nderuar deputet, pavarësisht mënyrës se si e shprehni shqetësimin, unë sërish e vlerësoj thellësisht. I referuat intervistës së kryeministrit, midis asaj interviste, me të drejtë, midis asaj interviste edhe gjithë objektivave ka ndodhur një gjëmë që shpresoj që ju ta keni kaluar pa u cënuar. COVID-19 që vazhdojnë 20-21 dhe parashikimet thonë dhe 22. Që do të thotë, me gjithë pandemin e rënd, ne jemi në një shpejtësi realisht të pakrasuar me asnjë projekt publik tjetër, dhe po deshe në referencë të transparencës, po dhe të produktivitetit të institucioneve që punojnë për rindërtimin, mund të krasoni edhe me shumë vëndet dhe tjera që ju ka ndodhë gjëma, dhe ju ka shkuar dhe 10 vjet. Ju referuat shkollave, shkollat janë krenaria e jo thjesht qeveris, po e qytetarve, e familjeve, e prindërve. Me shumë dëshirë, me shumë dashuri, ju ftoj edhe pas një cinizëm, se nga njëherë duket sikur kur bëjmë ndonjë gjë të sinqert duket sikur jemi cinik. Zoti Xhaferaj, të ftoj të vish me mua, po në mos me mua, me këdo qoftë që ju ndjeni rehat, të vizitojmë shkollat, të shikoni se si edhe ju do krenojeni, sigurisht nuk do ma thoni, jam i bindur, as publikisht do të thoni, jam i bindur, po jam i bindur që do ndjeni shumë mirë. Jam i bindur që do ndjeni shumë mirë. Të shikoni palatet, jam i bindur që do ndjeni shumë mirë për familjet, se deputet në finale jeni zgjedhur si njëri për gjeshën për qytetarët, pavarësisht se në raport me majorancën u morën shumë herë më pak vota se sa për t'ju dhënë përgjegjësinë. Përgjegjësinë na e dhanë sërish ne për përgjegjshmërinë. Po, ky është debat që kemi sot. Pra, unë të ftoj t'i prekim sajtet po deshe një nga një. Do ndihesh krenar, nuk të kërkoj të ma thuash, nuk të kërkoj që të thuash publikisht, jam i bindur që do kënaqesh. Dhe do jesh shumë i lumtur vetë brenda vetes për familjet e Durrësit. Për ato familje që po hynë për shkak të granteve DS3, për ato familje që kanë marrë grante DS4 dhe DS3 në 2 vite rresht, e do vazhdojnë të marrin deri ditën e fundit për familjen e fundit. Besoj që në shtator të vitit tjetër do kemi mbaruar, shpresoj që pandemia mos na e frenoj procesin e akseleruar të përshpejtuar të rritjes ekonomike, që do shkoj gati 9% këtë vit, po edhe të rindërtimit brenda gjithë proceseve të investimeve publike. Faleminderit.